Raportuesi i Parlamentit Evropian për Serbinë Vladimir Bilçi ka deklaruar se Serbia ka ende shumë për të bërë në lidhje me antarësimin në BE dhe beson se përparimi dhe mbështetja për Serbinë në një kuptim më të gjerë do të ishte më lehtë nëse ajo do të merre me çështjet e saj. Në të njëjtin kohë Bilçi këto se shpreson se dialogu do të vazhdojë. Ka një realitet të ri në dialog, së paku në letër ka dritë në fund tunelit, se si do të përfundojë dialogu, por gjithashtu ekzistojnë edhe pengesa serioze, ka thënë Bilçi në intervistë. Bilçi gjithashtu ka thënë se asociacioni është i rëndësishëm për perspektivën e BE-s dhe që ajo është e rëndësishme edhe se mund të shihet edhe në deklaratat e politikanëve europian. Një çështje tjetër që duhet të zgjidhet janë ngjarjet në Banjsk. Ky nuk është fokusi për momentin, por çështja duhet të vazhdojë të ngrihet, që nga ajo ngjarje Serbia ka humbur një pjesë të besueshmërisë së saj në sy të partnerëve të saj europian. Kjo mund të rikthehet në pjesëmarrjen konstruktive në dialog, me mbylljen e rastit në Banjsk, ka thënë ai. Ai ka thënë gjithashtu se kapitulli 35 i negociatave për antarësim të Serbisë në BE është mënyra e vetme për të dhënë fund pjesës së erës së historisë rajonit.